Mirëmbrëma të nderuar teleshikues nga edicioni i orës 19 pas pak në lajmet do të ndiqni. Një burr i denoncuar nga familja e tij për dhunë pasi nuk lejonte vajzat të shkonin në shkollë pasi ishin muslimane, ju përgjigj me armë policisë që shkoi ta arrestonte pas denoncimit. Burri, një besimtar musliman fanatik, mbante vajzat mbyllur pasi sipas tij janë të rritura dhe nuk duhet të dalin. Palët politike në Shqipëri nuk e gjejnë dot kompromisin lehtë në tokën e tyre. Prej ditës së dieshme, ata janë të rritur në rezidencën e ambasadores Kim për të gjetur një zgjidhje për reformën zgjedhore. Palët kanë bërë disa lëshime, por ende nuk është arritur marrëveshja finale. 4 muaj zgjati historia e qeverisë Albin Kurtit. Lufta e tij për të drejtuar ndryshe vendin ka përfunduar sot kur parlamenti votoi një qeveri të re me kryeministër Abdullah Hotin. Ai deklaroi se prioriteti është lufta ndaj koronavirusit dhe rimëkëmbja ekonomike e vendit. Ekspertët e arsimit kërkojnë rritjen e numrit të psikologëve në shkolla si dhe rishikimin e kurrikulave për të futur më shumë njohuri seksuale. Sipas tyre, dhuna në marrëdhëniet intime mes adoleshentëve është e madhe dhe ka tendencë në ulje mosha kur nxënësit fillojnë raportet seksuale. SBA vazhdon të jetë në kaos dhe dhunë, grabitja e dyqaneve dhe institucioneve vazhdon në shumë qytete, ndërkohë protesta antiraciste në mbështetje të qytetarëve amerikanë janë organizuar edhe në shumë kryeqytete të botës si Berlin, Londër, Paris e tjerë. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës së sotme të nderuar teleshikues. Një burr i denoncuar nga familja e tij për dhunë pasi nuk lejonte vajzat të shkonin në shkollë, ju përgjigj me armë policisë që shkoi ta merrte për ta dërguar në gjyq me dhunë. Pas një ore rrethim, ai u dorëzua. Burri, një besimtar musliman fanatik, mbante vajzat mbyllur pasi sipas tij janë të rritura. Ngjan si një sken filmash mënyra se si 46 vjeçari Roland Kurjemadhi me banim në kamës ka reaguar ndaj efektivëve të policisë. Ky person duhet të shoqërohej me forcë pasi është në një proces gjyqësor për dhunë në familje. Kështu, ditën e sotme, efektivët e komisariatit numër 5 kanë shkuar në shtëpi për ta marrë atë me detyrim që të shkonte në gjykat. 46 vjeçari u kanë nxjerrë armën duke i kërcënuar se nëse nuk largoheshin, do t'i vriste. Detajet i sqaron nga vendi i ngjarjes edhe drejtori i policisë të Tiranës, Rebani Jaupaj. Sapo kanë ardhur pranë banesës, ky shtetas ka kundërshtuar forcërisht policinë dhe nëpërmjet një arme Kalashnikov ju ka drejtuar punojësve të policisë, u bë rrethimi i zonës dhe u kërkua negocimi me këtë qytetar. Fal negocimit të një banori dhe të negociatorëve të Renes, u bë e mundur vetë dorëzimi i këtij shtetasit. Burri, një besimtar musliman fanatik, ka 3 vajza dhe nuk i lejonte ato të shkonin në shkollë, pasi i konsideronte të rritura dhe sipas arsyetimit të tij, vajzat kanë nevojë më shumë për shkollën e Zotit. Mbasi u rrethua ky shtetas, nuk ka pasur kërcënime të tjera ndaj policisë, nuk e di ka të bëj me besimin fetar që ai ndjek, apo ka dhe probleme të tilla që siç thatë ju, kjo do të shikohet në vazhdimsi. Policia e Kamzës po punon për sekuestrimin e armëve që mbante në banesë Roland Kurjemadhi, ndërsa ndaj tij do të bëhet edhe ekzaminimi nëse ka apo jo probleme të shëndetit mendor. Ekspertët e arsimit kërkojnë rritjen e numrit të psikologëve në shkolla si dhe rishikimin e kurrikulave për të futur më shumë njohuri seksuale. Sipas tyre, dhuna në marrëdhëniet intime mes adoleshentëve është e madhe dhe kanë tendencë në ulje mosha kur nxënësit nisin raportet seksuale. Shfrytëzimi dhe abuzimi seksual i të miturve në vendin tonë po rritet. Sipas ekspertes së arsimit Linda Pino, shkollat nuk janë vende të sigurta për nxënësit. Rasti përsëritur i abuzimit seksual të vajzës në mjediset e shkollës, pra nga një person i cili punon në mjediset e shkollës, vërteton edhe një herë atë që dhe ne si koalicion për arsim në Shqipëri kemi ngritur prej kohësh tashmë që shkollat nuk janë as pak të sigurta për fëmijët sot. Nëse ne nuk do të krijojmë një mjedis të sigurt për fëmijët, ku ata të shkojnë dhe të flasin për problemet që ata kanë, atëherë këto raste do të vijojnë të jenë
në vjushmërinë e tyre. Prej 5 vitesh, Koalicioni për Arsimin e Fëmijëve në Shqipëri ka kërkuar ndërhyrje në ligjin e arsimit parauniversitar për të rritur sigurinë e fëmijëve në ambientet e shkollës, ndaj duhet që të shtohet numri psikologëve shkollor. Jo më larg sa Tirana, ke gjimnazin të cilat edhe pse kanë një numër mbi 1500 nxënësh, kanë një psikolog i cili mbulon përveç gjimnazit mbulon edhe një shkollë tjetër. Atëherë përballë këtij fakti bie ndesh me atë se çfarë trembëton Ministria e Arsimit për rritjen apo dyfishimin e numrit të psikologëve. Janë diku tek 2500 psikologë apo punonjës social që punojnë në të gjithë Shqipërinë. Me këtë shifër shumë të ulët, një psikolog i cili duhet të jetë në shkollë gjatë gjithë kohës kur nxënësit janë atje, duhet të jenë të detyruar të mbulojnë dhe shkolla të tjera dhe pastaj çfarë do të bëjmë përpara dhe psikologët dhe punonjësit social. Mosha e kryes së marrëdhënies së parë seksuale është 15 vjeç për djemt dhe 16 për vajzat. Duke parë këto shifra, për ekspertët është problem mungesa e një kurrikule të mirëfillt në shkollat nëntëvjeçare për edukatën seksuale. Por edhe prindrit duhet të kenë më shumë komunikim me fëmijët e tyre, pasi kjo temë ende shikohet si tabu. Edukimi seksual patjetër që duhet të fillojë që në moshë të hershme. Normalisht me ato format më të përshtatshme për gjuhën e fëmijës që të jetë sa më e kuptueshme për të. Paprekshmëria trupore e fëmijëve është e rëndësishme që t'ia mësojmë fëmijëve që në klasën e parë. Ka mundësi që në parashkollor? Po, ka mundësi. Sepse pedofilët godasin kudo. Një person që është pedofil nuk merr parasysh moshën e fëmijëve. Pak ditë më parë, policia arrestoi një 65 vjeçar roje i një shkolle i cili kishte abuzuar prej më shumë se një viti me një nxënëse të mitur. Nga studimet e organizatave të ndryshme rezulton se në vendin tonë 1 në 10 fëmijë është viktime dhunës seksuale. 83% e viktimave të krimeve seksuale janë vajza nën moshën 18 vjeç. Pezullohet nga detyra Besnik Dasi, drejtor i shkollës 9 vjeçare Zemhajdari, ku mësonte 15 vjeçare e abuzuar në Babru. Mësohet se drejtori do të pezullohet deri në përfundimin e plotë të hetimeve dhe sqarimin e rrethanave të ngjarjes nga organet kompetente. Vet Dasi, i pyetur 2 ditë më parë nga mediat, tha se prindrit e nxënësve nuk kanë bërë asnjë denoncim në drejtorinë e shkollës. Ai tha se roja e shkollës sillej keq me nxënësit dhe shpesh herë unë grinte zërin. 65 vjeçari Ambaz Dogu akuzohet se ka shantazhuar 15 vjeçaren me publikimin e videove intime. Të arrestuar për ngjarjen e rënd janë dhe 20 vjeçari Klajdi Poçi, i cili po ashtu është akuzuar nga e mitura për përdhunim, si dhe 2 të rinj të tjerë. Gjykata vendosi dijet i lërë në burg të 4 të arrestuarit. Shifrat e të prekurve me koronavirus për 2 javët e fundit vijojnë të jenë 2-shifrore dhe sot janë regjistruar 20 të infektuar të rinj, mes tyre ka edhe bluza të bardhë dhe gjithashtu është rritur dhe numri i të prekurve që janë në terapi intensive. 20 raste të reja janë shtuar listës së të prekurve nga COVID-19 në vendin tonë. Të infektuarit mes bluzave të bardha vijojnë. Janë kryer 297 testime, nga të cilat janë konfirmuar 20 raste pozitiv. Përkatësisht 15 në Tiranë, 2 raste në Krujë, 2 në Durrës dhe 1 rast në Kamës. Janë testuar 65 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv vetëm 4 raste. Numri të sëmurëve në spitalin infektiv është ulur, por janë shtuar personat që janë në gjendje kritike për jetën. Trajtohen 21 pacient, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqet nga mjeku i familjes. Në 24 orët e fundit janë shëruar 7 qytetarë. Persona aktiv me COVID-19 janë 253 të infektuar, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Duke pranë kompromisit palët për reformën zgjedhore, pasi Partia Demokratike ka hequr dorë nga kërkesa e saj themelore për krijimin e një qeverie administrimi 3 muaj para zgjedhjeve, ka qenë ndërhyrja e ambasadës amerikane në një negocim maraton. Mbrëm, prej më shumë se 9 orësh i ka hapur rrugë vijimit të punës për këtë reformë. Pas 9 orësh presioni diplomatik nga ambasadori amerikane Yuri Kim në rezidencën e saj, Partia Demokratike ka hequr dorë mbrëm nga kërkesa e saj kryesore për një qeveri tranzitore 100 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare pa Edi Ramën kryeministër.
Lajmi i papritur është konfirmuar nga ish-deputetja e Bashës Rudina Hajdari. Qeveri kujdestare për 100 ditët para zgjedhjeve që me sa duket ka rënë se nuk besoj se... Ka rënë shequr nga tryeza. Ka rënë, është hequr nga tryeza. Atëherë, qeveria kujdestare që Rama tiki 100 ditë para është hequr nga tryeza së zonja Hajdari. Zgjidhja e kësaj krize kalon përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, ku qytetarët shqiptarët kanë mundësi ta thonë fjalën e tyre me një votë të lirë dhe të pandikuar nga krimi organizuar, çka do të thotë një qeveri tranzitore pa Edi Ramën dhe zgjedhje të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese lokale. Socialistët kanë këmbgulur po ashtu që opozita të mos ketë më komisionerët e saj nëpër komisionet zgjedhore, por aty të jenë tashmë me të drejtë vendimarrje njerëzit e administratës shtetërore. Palët kanë rënë dakord për identifikimin biometrik të votuesve në të gjithë vendin. Hajdari tha se PS, PD dhe LSI nuk janë pro ndryshimit të sistemit aktual zgjedhor me lista të mbyllura për deputet. Nuk është e qartë nëse Rama, Basha e Kryemadhi do të marrin në konsiderat modelin danez me lista të hapura, ashtu siç është propozuar sipas Hajdarit nga ambasadori Hakim. Këta nuk e duan ndryshim në sistemin, në tryezë mundohen ta shmangin. Kjo është gjëja që bëjnë vazhdimisht. Eksperti i nismës thurje, Endri Shabani, tha se ky sistem aktual zgjedhor i ka dhënë Edi Ramës 7 deputet më shumë, pasi 52% e qytetarëve në zgjedhjet parlamentare të 2017-s kanë votuar kundër kryeministrit aktual. Nëse do të kishim një sistem tjetër zgjedhor, Edi Rama sipas tij do të ishte ose në opozitë ose në një koalicion qeveritar, një koalicion të gjerë me parti të tjera më të vogla, tha Shabani. 87.000 votues në Kukës kanë 3 deputet. Po. I njëjti numër, 87.000 votues në Dibër kanë 4 deputet. Pra, qytetarët e Dibrës kanë një përfaqësues më shumë se qytetarët e Kukësit. Për çfarë arsye? Po pse? Sepse kështu e ka ndarë zonat zgjedhore dhe i ka dhënë një deputet më shumë asaj zone që në fakt praktikisht është zonë majt dhe kështu i ka bërë llogarit Partia Socialiste sepse Lulzim Basha nuk u fut në 2015 dhe Basha nuk mori pjesë në reformë. Palët politike në Shqipëri nuk e gjejnë dot kompromisin lehtë në tokën e tyre. Prej ditës së dieshme ata janë të rritur në rezidencën e ambasadores amerikane Kim për të gjetur një zgjidhje për reformën zgjedhore. Palët kanë bërë disa lëshime, por ende nuk është arritur marrëveshja finale. Po vijon ende ngujimi në rezidencën e ambasadores amerikane Yuri Kimi, 4 antarëve të Këshillit Politik të reformës së re zgjedhore, Gjiknuri, Blykbashi, Vasili dhe Hajdari, por ende nga jashtë nuk duket të ketë dalë tymi i bardhë. Pas dështimit të arritjes së një marrëveshje brenda 31 majit, ambasadori Hakim ka marrë në 48 orë dhe fundi rolin e kryenegociatores në bashkëpunim me ambasadorin Soreka për të arritur te konsensusi i kësaj reforme, kushti kryesor për hapjen e negociatave nga Brukseli. Në fakt, Bashkimi Evropian ka shtyrë për të mërkuar në ardhshme vendimarrjen për kuadrin e negociatave me shpresë se të paktën do të ketë një draft konsensual për këtë reformë në Tiranë. Madje pasi është konfirmuar gjua e përbashkët në Këshillin Politik për sa i përket identifikimit biometrik të zgjedhësve në të gjithë vendin, Bashkimi Evropian ka marrë përsipër të japë zgjidhje teknike këtij plani duke financuar me 15 milion euro implementimin e teknologjisë. Pas rrëqjes së bashkës nga qeveria tranzitore, pritet që ai të pranojë një formulë për depolitizimin e administratës zgjedhore, ku opozitës i jepet vetëm statusi i vëzhguesit për njerëzit e saj, në praninë e kamerave që do të monitorojnë komisionet e votimit. Ndërkaq ambasadori Hakim, për të relaksuar liderin demokrat që e thërret tashmë Luli Basha, sqaroi sot në Twitter se e thërrasin në emër njëri tjetrin, sepse janë kolegë dhe miq. Ajo që thon për këtë mënyrë të thirrurin në emër është e pakuptim, shkroi ambasadore në llogarinë e saj në Twitter. Ai më thërret Yuri dhe unë e thërras Luli. Pse? Sepse jemi kolegë dhe miq. Edi Rama duket se tashmë e ka nisur fushatën e tij elektorale për zgjedhjet e vitit 2021 që të prezantimit të projektit për hidrocentralin e Skavicës, kryeministri u shpreh optimist për një mandat të tretë, pasi qeveria që ai drejton po bën reforma që nuk janë realizuar për 25 vjet. Nga ardhur shpirtin më i tundës, me këta të paull, çka kanë këta me reforma? Pavarësisht se 2021 do të jetë një vit zgjedhor, kryeministri Edi Rama tha sot se i ka të gjitha arsyet që të jetë shumë optimist për realizimin në vijim të reformave dhe veprave të tij. Kemi të gjitha arsyet të jemi shumë optimist për vitin e ardhshëm dhe kur them shumë optimist për vitin e ardhshëm, kam parasysh jo vetëm adresimin e pasojave dhe kurimin e plagëve të mëdha që hapi armiku i padukshëm, por te i kalimin e tyre dhe kapërcimin e parashikuar për ekonominë, si rezultati të gjitha reformave, si rezultati të gjitha
përgatitjeve të bëra deri këtu. Madje Rama, duke përdorur shprehje popullore, i konsideroi si udhëheqës të pazot kryeministrat përpara tij që nuk kanë lejuar zhvillimin e Shqipërisë. Pazotësia e ka sjell për Shqipërinë që shumë gjëra që mund të ishin bërë shumë kohë më parë, të marrin kaq shumë kohë, është vërtet e dhimbshme. Është e dhimbshme. Nëse reforma drejtësisë do të kishte nisur 25 vite më parë, sot do ishim në një Shqipëri tjetër. Nëse të gjitha me radhë, sot do ishim në Shqipëri tjetër. Megjithatë, ne nuk mundet dot të kthejmë kohën, por mundet që të fitojmë sa më shumë nga koha e humbur. Dhe shpreha thot, drini mjalt me i pru, s'munen gjyra as gishtin. Këto deklarata kryeministri adresoi gjatë prezantimit të projektit për hidrocentralin e Skavicës, për të cilin sipas tij kanë dështuar të gjitha qeveritë e mëparshme, që e kanë përdorur atë vetëm si pjesë të premtimeve dhe fushatave të tyre elektorale. Skavica ishte hidrocentrali i parë që parashikohej të ndërtohej në kaskadën e Drinit, pjesë e 3 hidrocentraleve të lumit Drin, Fierza, Koman dhe Vau Idejes. Projekti nisi që në vitet 70, por mbeti vetëm në letër. 5 vjet më parë ishin 2 kompani turke, Suzer dhe Nurol Holding, të cilat shprehin interes për ndërtimin e kësaj vepre. Por pasi qeveria miratoi ofertën e bashkëkërkuar dhe i shpërbleu kompanitë në bonus të pikëve në garë, këto 2 kompani u tërhoqën nga ky projekt. Projekti në vlerësimin e parë të fizibilitetit kushton rreth 350 milionë euro, ndërsa mendohet të gjenerojë 650 milion kilowat-orë energji në vit. 4 muaj zjati historia e qeverisë Albin Kurtit. Lufta e tij për të drejtuar ndryshe vendin ka përfunduar sot kur parlamenti votoi një qeveri të re me kryeministër Abdullah Hotin. Ai deklaroi se prioritet është lufta ndaj koronavirusit dhe rimëkëmbja ekonomike e vendit. 4 muaj pas votimit të qeverisë Kurti, me 61 vota për, deputetët e Kuvendit të Kosovës votuan qeverinë e re me Abdullah Hotin kryeministër. Para votimit, Hoti tha se 2 prioritetet kryesore të qeverisë së tij do të jenë lufta kundër pandemisë së koronavirusit dhe rimëkëmbja ekonomike. Duke numëruar dështimet e qeverisë Kurti, Hoti ka thënë se kombit i duhet një qeveri që i shërben asaj e jo anasjelltas, ndërsa ka përmendur faktin se do të merr edhe përgjegjësitë për të çuar përpara procesin e dialogut me Serbinë. Marrjen e përgjegjësive kushtetuese për të çuar përpara procesin e dialogut në bashkëpunim me BE dhe SBA, duke mos lejuar ndryshim të kufive dhe shkëmbim të territorit. Në seancë nuk morën pjesë deputetët e lëvizjes vetëvendosje. Ishte vetëm shefi i grupit parlamentar të këtij subjekti, Recep Selimi, i cili hyri për të mbajtur një fjalem para votimit të qeverisë Hoti. Tha se seanca e sotme është tentim për të grabitur fitoren e qytetarëve. Seancën nuk pranoi ta udhëheqë kryetaria e parlamentit Vjosa Osmani, e cila vazhdimisht ka qenë kundër prishjes së koalicion LVV-LDK. Në radhë të parë një qeveri e cila në tërësi varet nga votat e listës serbe, që do të thotë nga Beogradi, dhe së cilës votën e 61 ja siguroi presidenti Thaçi, asnjëherë nuk mund të jetë përfaqësuese e vullnetit qytetar. Pas seancës, kryeministri sapo zgjedhur Hoti tha se do t'i dalin zot vendit dhe do të punojnë edhe me opozitën. Unë sot kam dhënë zotimet para deputetëve të koalicionit qeverisë dhe gjithë deputetëve tjerë dhe para qytetarëve të Kosovës për ndrimin e diskursit publik në vend, për të kriju dhe për të kthy normalitet dhe siguri njëtët tonët. Deputeti i LDK-s Fatmir Xhepi ka abstenuar, kundër ka votuar deputetja e AAK-s Donika Kadaj Bujupi, derisa deputeti i Nismës Haxhi Shala kishte paralajmëruar se do të votoj kundër, por pas një takimi me kreun e AAK-s, ai ndryshoi mendje dhe votoi për qeverinë Hoti, e cili arriti të marrë vota të mjaftueshme. Ndërkohë, derisa mbahej seanca, disa qytetarë protestuan jashtë objektit të kuvendit, duke brohoritur emrin e Albin Kurtit dhe duke kërkuar zgjedhje të jashtëzakonshme. Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. I dërguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell ka mirëpritur votimin e qeverisë së re në krye me Abdullah Hotin. Në një komunikat për mediat, Grenell ka thënë se mezi pret rifillimin e bisedimeve Kosovë-Serbi. Votimin e qeverisë Hoti ka mirëpritur edhe ambasada amerikane në Prishtinë, derisa presidenti Hashim Thaçi nëpërmjet një statusi në Facebook i ka uruar sukses e qeverisë së re në përmbushjen e programit qeverisës, duke i ofruar bashkëpunim të plot në jetësimin e agjendës kombëtare e ndërkombëtare.
Një i ri është rrahur barbarisht në Kosovë pasi ka ofenduar presidentin Hashim Thaçi gjatë kohës që ky i fundit mbante një deklaratë për shtyp. Një ngjarje pa precedent është regjistruar pas ditën e sotme në Prishtinë, ku gjatë mbajtjes së një deklarate për media të presidentit Hashim Thaçi, një i ri ka thirrur në drejtim të tij hajn. Kaq ka mjaftuar që truprojet e Thaçit të vërsulen në drejtim të të riut, duke e marrë zvar atë nga duart e të ëmbës. Ndërkohë, gjatë filmimit të ngjarjes është tentuar të dhunohet edhe gazetari Jeton Sopa, i cili po xhironte dhunën që po i shkaktohet të riut. Po gazetari jam unë. Së brakti mua. Edhe pse gjithçka ishte duke u regjistruar, truprojet nuk kanë ndaluar duke e qelluar me grushta të riun në mes të rrugës. Më pas, palë me truprojat e presidentit është bërë dhe policia e Kosovës, të cilët e kanë quar të riun drejt objektit të parlamentit. Ligji e parashikon që truprojat kanë për detyrë të mbrojnë sulmin fizik të një personi të veshur me pushtet dhe jo të dhunojnë njerëzit të cilët mund të shprehin mendimin e tyre të lirë. Moni mes e shqiptarës, të vlozët. Moni se morre bre. Morre me uniformë. Ajni me uniformë. Shini kushin ta. Aj morre turp. Nuk ka qetësi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo që nisi si protestë kundër vrasjes së një qytetari nga policia tashmë është ndruar në një grabitje masive dyqanesh dhe institucionesh. Presidenti u ka bërë thirrje guvernatorëve të vënë shërbim garden për të rikthyer rendin, ndërsa opozita ka kritikuar idenë e përdërimit të ushtrisë. Protestat e dhunshme që kanë përfshirë të gjithë Amerikën kanë hyrë në ditën e 8 pas vrasjes së 46 vjeçarit afroamerikan George Floyd. Më shumë se 200 persone janë arrestuar në New York, teksa po plaçkisin disa prej dyqaneve më me emër. Jo vetëm kaq, por dhuna ka degeneruar edhe në Washington, teksa protestuesit vandalizuan disa prej institucioneve, si dhe grabitën biznese luksoze. Protestat u zhvilluan edhe në Chicago, Boston, Colorado, San Luis e të tjerë, ku mijëra njerëz dolën në rrugë duke protestuar me slogane Black Lives Matter, si dhe me pankarta të tjera kundër racizmit dhe dhunës policore. Sipas së dhunës në policë në San Luis, beti i vrarë nga protestuesit. David Dorn po tentonte të arrestonte disa të rinj teksa plaçkisin një argjendëri, por u qellua për vdekje nga ata. Presidenti Amerikan Donald Trump po rrit presionin ndaj guvernatorëve për të angazhuar gardën kombëtare një ditë pasi ai kërcënoi për ndërhyrje të ushtrisë kundër trezirave dhe plaçkitjeve. Ndërkaq, Komiteti për mbrojtjen e gazetarëve ju ka bërë thirrje autoriteteve amerikane që të marrin masa pasi reporterët po bien prej dhunës, teksa mbulojnë protestat. Kujtojmë se fundjavën e kaluar një gazetar i CNN-it u arrestua pas një shkak teksa raportonte live protestën. Nga ana tjetër, ish-nën presidenti Joe Biden ka kritikuar kreun e Shtëpisë së Bardhë për vendimin që mori teksa deklaroi se do të nxjerrte ushtrinë në vend. Sipas Biden, amerikanët tani më shumë se kur ka nevojë që dikush t'i udhëheqë, dhe kjo që Trump po ndërmerr është e pajustifikueshme, pasi po e përçan SBA-n. Shumë vende të botës janë bashkuar manifestimeve antiracore të cilat shpërthyen 8 ditë më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qytetarë të ndryshëm sot protestuan në disa prej kryeqyteteve më të mëdha si Paris, Londër dhe Berlin. Demonstrata antiracizëm që vijnë pas vrasjes së George Floyd janë zhvilluar edhe në vende të tjera të botës. Qindra qytetarë kanë mbushur rrugët e Berlinit, Londrës, Parisit, Australisë e të tjerë, të cilët me pankarta në duar kërkuan të jepet fund abuzimit nga policia. Në Londër, mijëra demonstrues u paraqitën pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, teksa brohoritnin fjalët e fundit që Floyd tha teksa policia i kishte vendosur gjurin në fyt. Nuk marr dot frym. Ata mbanin slogane pa drejtësi, pa paqe. Protestuesit u zhvendosën në Grenfell Tower, ku në 2017 një zjarr i fuqishëm vrau arab, musliman dhe afrikan. Ata aty shkruajtën jetët e afroamerikanëve në plan të parë. Në Paris, protesta u shoqërua me djegjen e një automjeti dhe kaos. Demonstruesit anashkaluan masat e izolimit dhe mbushën në rrugët duke mbajtur pankarta në duar me fytyrën e George Floyd. Në Berlin, mijëra demonstrues protestuan në mënyrë paqësore pranë ambasadës amerikane me disa slogane që mbanin shkrime: "Ndaloni se na vrari". Në Australi, hashtagu Original Lives Matter ka nisur të shpërndahet nga grupe të ndryshme aktivistësh teksa i kanë bërë thirrje njerëzve që të dalin në protestë. Protestat u zhvilluan edhe në Zelandën e Re, ku disa të rinj kënduan disa këngë antiraciste.
Ata mbajtën edhe disa fjalime në ndër të afroamerikanit. Vrasja e 46 vjeçarit ka bërë jahon edhe në lindjen e mesme. Disa të rinj sëri vizatuan fytyrën e George Floyd në një mur të shkatruar nga bombardimet. Sipas kritikëve, protestat të tilla po nxiten edhe për shkak të mënyrës se si presidenti amerikan ka trajtuar grupet afroamerikane, dhe gjitha kjo po kthehet në një lëvizje anti-Trump për shkak të arrogancës dhe kish menaxhimit të qeverisjes së tij. Ndjekim tani një blok me lajme shkurt nga bota e showbizit. Pas largimit nga pallati mbretëror, Meghan Markle dhe Harry duhet të siguronin vetë se kush do t'i mbronte. Ata i kërkuan princit Charles që të paguante për sigurinë e tyre. Por ky i fundit deklaroi që ishin ata që zgjodhen të bënin një jetë private dhe në këtë mënyrë tani duhet të ndërmarrin çdo vendim vet. Çifti Sussex kanë qëndruar në rezidencën e tyre private në Los Angeles. Mediat e rozë shkruajnë se ata së fundmi kanë paguar një skuadër që të sigurojë mbrojtje, por shifra është marrëmendëse, pasi Meghan dhe Harry duhet të paguajnë 7.000 pound në ditë. Ata kanë zgjedhur skuadrën nga kompania më e mirë e cila punon edhe për njerëz të tjerë të fuqishëm, siç janë Tom Hanks, Madonna, Jeff Bezos, Cher e të tjerë. Meshkujt në jetën e saj kanë qenë të panumërt. Si rrallëherë, Pamela Anderson ka folur rreth marrëdhënies së fundit që ajo ka pasur me producentin John Peters. Gjatë një interviste për New York Times, Pamela shprehur se ishte thjesht një moment të cilin ajo nuk e quan dasmë, pasi mes tyre nuk kishte dashuri. Pamela dhe John u martuan në 20 janar të këtij viti, por celebrimi i tyre zgjati shumë pak, vetëm 12 ditë. Anderson u shpreh se nuk i vjen keq për ato çfarë ndodhi me Peter. Thjesht do të kishte dashur që media të mos i raportonte paqartësi në lidhje me martesat e saj, nisur nga fakti se u martua për të 5-ën herë. Por edhe një martesë tjetër për të 6-ën herë, sipas Pamelës, nuk do të ishte dhe aq keq, edhe pse për këtë i është lutur edhe Zotit. Me sa duket, këta të dy nuk rrin dot larg njëri tjetrit. Për dyshën e famshme Bella Hadid dhe këngëtarin The Weeknd, mediat rose po flasin për një tjetër ribashkim. Këtë gjë e kanë konfirmuar edhe miqtë e ngushtë të çiftit, teksa janë shprehur se ata të dy janë takuar gjatë muajit maj. Në gusht, modeli dhe këngëtari i dhan fund marrëdhënies së tyre. Ky vendim erdhi si pasojë e largësisë së çiftit, të cilët gjatë gjithë kohës ndodheshin në vende të ndryshme nga njëri tjetri. Para pak kohësh, Bella Hadid filloi që të ndiqte dhe ishte dashur në The Weeknd, Selena Gomez, duke treguar që në fakt i ka lënë të gjitha hatërmbetjet. Të nderuar televizionistë, është gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët bashkë me Takofshi.